Filipinat synojnë të shtojnë tre fabrika të tjera për punimi, në përpjekje për të zhvilluar industrinë për burimet e bollshme të nikelit. Deri më tani vende si Kina dhe Shtetet e Bashkuara kanë shprehur interes për sektorin e minjerave. Kombi Azis Juglindore kërkon të ndjek Indonezinë fshinje, e cila nxiti investime të mëdha në fabrikat e përpunimit për depozitat e nikelit, pasi ndaloi eksportet e papërpunuara në vitin 2020. Ministrja e Mjedisit, Maria Antonia Julio Loizaga, agjencia e të cilës rregullon gjithashtu minjerat, u shpreh se Filipinat duhet të rrisin kapacitetin e tyre për të përpunuar nikelin. Ministrja shtoi gjithashtu se synojnë të jenë pjesë e zinxhirit të vlerës, në vend të zinxhirit të furnizimit. Aktualisht vendi ka dy fabrika të përpunimit të nikelit, të dyja pjesërisht në pronësi të prodhuesit më të madh të xehës. Përpunimi i prodhimit të xeherorit të nikelit do të ishte skenari ideal për Filipinet. Gjithashtu kjo është koha e duhur pasi ata kërkojnë të shtojnë vlerë prodhimit të mineraleve. Me depozitat e mëdha minerale të pashfrytëzuara, Filipinet po studiojnë çdo mundësi të mundshme për kompanitë minerare. Shifrat e fundit të qeverisë tregojnë se Filipinet, që duhen theksuar se janë furnizues kryesor sa i përket mineralit të nikelit për konsumatorin kryesor të metaleve Kinën, prodhoi 35.14 milion ton metrik të that vitin e kaluar, një rritje prej 19% në vit.